Πώς θα λένε είναι ο αθλητισμός. Να κολλήσεις όμως τον Ντάλεμπεκ έντρατ. Είναι οφιτσέρε πολιτσία, και σε μπαίνουν με το νεβούδια με, έντρατε είναι γιουρίστε, έντρατε είναι σούμ τελίδε, πρωτάντα του αλίγεται με Σιπρί. Έντρατ, ατί μπρέζει, τε τσίλι νεύε, προσκάκτο είναι και κελερίζε, καθνίστε στα λιτσάρια και μητροντή του τα άρθμε. Πολλούν τα σηκόνια και μπροστήν και ίντρουσε. Καυτού αν στούντρο, γιουρίστε την τελούα, να είναι γιουρίστε, ετσίλα Σαφώ διπλωμούα δε καπλάνε την μδάια πριν έτσι. Καυτό ένα στούντιο με τη δαλάσσα. Μη σε μένει στούντιο. Προσεντέχει, εμεί θέλουμε και τα. Έτσι, και στο στούντιο είναι βάρη κάτι συμπαθήκε σε τούτα. Με φλόκ του γιάτα και ντούαν δεν σε μπει. Σε σακριβίτσε μα φλόκουν οι γιάτα. Αψελωτή είπα. Δεν ξέρει τι σε μπει φλόκου γιάτα. Τη σκόμε στο τεμπούκου από τη φραντό. Σε ψεμαντή γιάτα. Είναι και τέτοιοι μπλόρε. Σε κατηγοριζόν αυτή τη σεζόν τουριστική του και πάρε. Συγκλονιάται. Όχι μια σεζόν λίχετ, η Μπούκου δε μπρεσλόνος. Ψε είναι κάτι κρενάριο εκεί, είναι όλα. Σε ψέγει η Βλονιάτα. Δεν θα το τιες Βλονιάτα. Τον διες κρενάριο. Τον διες κρενάριο. Δε τιες κρενάριο. Τον πάντα σηκώσει ούνε, τη γύρα τα νέργινε εκείνη τεκ κάγκα, τεκ φλαμούρι, τεκ νιλόι αρσίε προς το τραγούαρ. Με τις δόξες της Αμέλη, πώς θα δώσκει ο Γιάννη Βερτέρ Λονιάτα, με τις φοβούγαρ, με τις δόξες της Αμέλη. Λονιάτα, φυγή του τετάρτη τέτα Ρεπουμπλίκης της Σιπρίς, με τζίτα Ιανιέρες, Ιανιέρες Κισνή, τα Αρσιμόα, τε Ντουκουάρ, δε τα Χιουτέτρουάρ. Δεν είμαι κα Χιουτέτη Φλαμούρη. Ναι, ο Χιουτέτη Φλαμούρη. Λοιπόν, και ο Ντουόμς Λονιέρα, σα έρεχα λεπού αρκεδόν που τα άρθουν, που μπαίνουν το σύντο του Μουδάρια Ιστορίκη, λέω να κάτσουν πρεζέντες. Προσέξτε κάποιο κύριε μου σου μονιφόρμα πολιτή σε εσά. Την πέσαινε η μισούσα, την πέσαινε η ποέτα, τη σκούλα ποέζη. Τι δημιούργησε εκεί σαν άντερ, μου πιτσέντε μονιφόρμα πολιτή. Είστε πασιόν. Δε σώστε η αρίδα, έχει ο Βίνιτ. Δεν εμόρα τη γεντέσαι. Τι είναι η διπλωμούρα που γιουρίστε. Δεν τσάρκα αγιουρίστε με Σιπρί. Τι είσαι γιουρίς, τότε θα τι είσαι νιώσει μη γιουρίζερα. Λαργώ έτσι κάτι φτώχουν οι αγιώσεις, έψε παίγω με αυτόν βέτον τι είσαι νιώσει μη γιουρίζερα, πόρ δούε, έδε τα ρεσπεκτός λίγιν, έδε τα σβατός με ρικοροζητέ το πλότ. Τι δούκε την στουδέντε να φακολέτε να σημαίνει και Ατί, οι άντρε στάνταρτε, και ποιοι είναι οι φακουλτέτ, και είναι οι φακουλτέτ με κούστε, και είναι οι φακουλτέτ ασφαλιστικά έμεινε μάθ, το περιγραφή τη γιουρίστ, το ρωτάχνε με στη δόλη, κτά γιουρίστ, τι έντε μπέγγι, τι κονκουρώνει, ο δέτε με στη πρίπορ, έδε γιάστ. Αψολουτή είπα. Ουνιβερσιτέτη Βλόρε, τα πεταγόκ το σκουσουέρ. Το σκουσουέρ. Εστλέχτ, εστιστούρτ, και η Ουνιβερσιτέτη που μπήκε κάνει θεσή από μια Ουνιβερσιτέτη με στανδάρτε. Ζδό Ουνιβερσιτέ δε ζδό δέκα βεστιστείτε βέτα. Πορ, νου σε στουδιόν, ουν μεντόι σε γυσκά ως τα ρεαλίζουεσμε. Νου κουσε λέτ, που ακούς εσύ, νου κουσε παμούντουρ. Άστο. Τι και που νούμε συστήμι είναι βούλγευε. Δεν το που νούμε συστήμι είναι βούλγευε. Σε νου είστε θείες που είναι βάλεις, κάτι γενικά τα σατήρα. Το που νούμε συστήμι είναι βούλγευε, το θέλω που γεσμωρεί. Shkalla e përgjegjësisë dhe riskut që të paraqitet është në nivele shumë të larta. Korrektësi. Punojësit e policisë së burgjeve duhet të jenë korrekt në marrëdhënie me punën, me prorët, me kolegët, me të dënuarit apo me të paraburgosurit dhe me familjarët e tyre. Të jesh punojës policie do të thotë të jesh një njohës i mirë i ligjeve dhe akteve nënligjore që rrjedhin nga paketa e plot e sistemit të burgjeve. Pasi mos njohja e ligjit nuk të përjashton nga përgjegjësia penale. Ndershmëri, për asnjë arsye dhe asnjë lloj motivacioni, punojësi i policisë burgjeve nuk duhet të korruptohet, pasi korrupsioni është i pajustifikueshëm, i patolerueshëm dhe përbën vepër penale. Nëse do të pyesë atyra, si një ligjë që kanë bërë në mekanizm, cili është struktura dhe organizimi burgjeve? Atëre,
Struktura dhe organizimi i burgjeve është Ministria Drejtësisë, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe IEVP-t. Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve është organi qendror që varet nga Ministria e Drejtësisë, që organizon, drejton dhe kontrollon të gjitha IEVP-t në Republikën e Shqipërisë. Drejtori i Përgjithshëm i Burgjeve e mbrohet dhe shkarkohet nga Kryeministri i Republikës së Shqipërisë me propozimin e Ministrit të Drejtësisë dhe struktura e Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve është Drejtoria e Policisë së Burgjeve, Drejtoria e Çështjeve Ligjore, Drejtoria e Çështjeve Financiare dhe Njerëzore, Qendrat e Trajnimeve, Zyra e Informimit me shtypin dhe me jashtë. Kaq. Ndërsa struktura e IEVP-ve është në krye të çdo IEVP-je qëndron drejtori, drejtori drejton dhe menaxhon punën e IEVP-s, drejtori i IEVP-s emërohet dhe shkarkohet nga Ministri i Drejtësisë me propozim të drejtorit të përgjithshëm të burgjeve. Struktura e IEVP-s është drejtori, zëvendës drejtori, shërbimi i sektorit të rrojtjes dhe sigurisë, shërbimi ligjor, shërbimi financiar, shërbimi shëndetësor dhe shërbimi logistik dhe shërbimi social. Çdo IEVP ka dhe rregulloren e saj të burgjeve, që përcakton detyrat e secilit punonjës në IEVP dhe në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Duke e krahasuar me standardet e burgjeve jashtë Shqipërisë, si kategorizoni burgjet shqiptare? Burgjet kategorizohen në burgun e sigurisë së lartë, është burgu i sigurisë së ulët, institutet e veçanta dhe paraburgimet. Në burgun e sigurisë së lartë vendosen të dënuarit me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore dhe me vepra të rënda penale si krimi organizuar. Të dënuarit në këtë burg shkojnë me një vendim gjykate, e përcakton gjykata në bazë të rrezikshmërisë shoqërore. Burgu i sigurisë ulët vendosen të dënuarit që kanë kryer vepra të lehta penale nga pakujdesia dhe kundravajtje penale ku dënimi i tyre nuk shkon më shumë se 5 vjet, kanë rrezikshmëri të ulët shoqërore. Institutet e veçanta janë qendra mjekësore të posaçme brenda sistemit të burgjeve. Para shikosh në Shqipëri ende ka paqartësi. Në që mosh dikit për edhe? Kërimet e kanë 14 vjeç, ndërsa kundravajtje penale 16 vjeç. Kemi një kod penal funksional, një kod të procedurës penale të funksional në Shqipëri? Po. Krimet, dënimet për krimet janë me burgim të përjetshëm, me burgim dhe me gjop. Ndërsa për kundravajtje penale, me burgim dhe me gjop. Krahas këtyre dënimeve kryesore, mund të jepen edhe një ose disa dënime plotësuese, që mund të jetë heqja e titujve, heqja e përgjegjësisë prindërore, heqja e të drejtës së automjetit, heqja e të drejtës për të ushtruar funksionin publik. Janë dhe dënimet alternativ, që është gjysmëliria, shërbimi provës, qëndrimi në shtëpi, lirimi parakohe me kusht, kryerja e një punje në interes publik, është dhe shuorja e ndjekjes penale dhe e dënimit që hyn amnistia dhe falja. Në pyet dikush duke më parë, se thotë cilët janë sendet e ndaluara që nuk lejohet të futen? Sendet e ndaluara që nuk lejohen në sistemin e burgjeve janë armët. Këtu përfshihen pistoletat, thikat, dhe çdo lloj tjetër dhe çdo mjet tjetër i fortë që rrezikon jetën e të burgosurve dhe të personelit. Droga nuk lejohet, paraja, celulari dhe çdo mjet tjetër që institucioni e quan të jashtëligjshëm. Në shkolla tonë juridike, ku diplomat jurist, bëhen të gjitha këto rregulla, bëhen të gjitha këto. Absolutisht. Bëhen të gjitha këto trajnime. Në universitet
Në universitet bën programin e caktuar, ndërsa pjesa e policisë është trajnohet është strukturë tjetër e veçantë. Qartë. Cilat janë perspektivat jote për të ardhmen, sepse kemi një vajzë e cila ka një përvojë gati sa drejtare në burgje, është ka diplomuar për juridik, por me sa shoh unë dyshoj planin e tij. Perspektiva ime është e ardhmja ime. Unë dua dhe kërkoj një të ardhme të mirë dhe të sigurt, jo vetëm për veten time, por për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Perspektiva ime është që të gjithë së bashku të japim kontributin ton të formojmë një shtet të fortë dhe ligjor, ku themeli dhe thelbi shtetit të jetë ligji. Një ligj i mirë është një rend i mirë. Perspektiva ime është të jem zyrtare e shtetit, të shërbej popullit tim denjësisht dhe të jem shërbëtorja e popullit tim. Cilat janë objektivat e tua në lidhje me profesionin? Objektivat e mia janë të qarta dhe reale. Së pari, unë dua të vazhdoj të jap kontributin tim. Por që të vazhdoj të jap kontributin tim, mua duhet të më ofrohet mundësia e punësimit, që unë të jem në një marrëdhënie pune. Objektivi im është të rris nivelin akoma më të lartë të arsimimit, sepse unë dua dhe kërkoj nga vetja ime të jem akoma më e plotësuar dhe më e formuar nga ana profesionale. Objektivi im është të mbetem kjo që jam, të ruaj me fanatizëm thelbin e njerëzit, karakterin dhe vlerat, pavarësisht pozicionit të punës, kushteve, rrethanave, duhet të jemi njerëz të mirë dhe pozitiv. Objektivi im është të gjendem njerëzve në nevojë, të ndihmoj pa interes dhe pa kushte, objektivi im është të bëj vepra, të lë emër dhe të mbahem mend si një njerëz i mirë. Dhe fundit fare, të bëj histori suksesi. Të bëj histori suksesi, shumë e bukur. Me kesha që të moshës të ndet të shkollës, të universitetit të këtyre? Absolutisht po. Çfarë diskutoni me ata? Shoqë, na intereson shumë se çfarë diskutohet mes tarive, mes njerëzve që kanë interesa, që kanë sfida, që duan të mbarojnë master, që duan një punë, që këto lekë i përdoren për të shkolluar. Tema të ndryshme, por papunësia do me thënë është në nivele shumë, shumë të lartë. Ky është shqetësimi më i madh. Më shqetësimi më i madh, normalisht. Ke nga moshatarët tuaj nga ata që thonë do të ikim të dalim në Shqipëri? Shumë. Shumë, do me thonë ne kërkojnë të mirën e tyre jashtë teritorit e Republikës e Shqipërisë. Ndo shta sepse këtu nuk të ofrohet shumë. Mundësi. Ti pse ke vendosur të kërkosh në Shqipëri? Sepse dua të jap kontributin tim dhe të shërbej vendit tim dhe popullit tim. Je bindur për të. Shumë e bindur. Dhe i ndjen dhe kapacitet bërë në vetës tënde? Absolutisht që po. Është e lehtë për një vajzë që të bëhet policë, që të bëhet juristë në Shqipëri? Duhet që të bësh police, duhet të kesh një karakter shumë të fort, shumë të pafushëm dhe shumë të qëndrushëm dhe stabil për të suportuar ngarkesën e punës, sepse është një punë shumë e vështirë, por nuk është e pamundur, me vullnet, me përpjekje, me sfida, me sakrificë, për mendimin tim çdo gjë arritet në jetë. Kur e ndjen më vështirë në profesionin tënd? Në vështirësi të madhe jam ndjerë kur rrethanat, njerëzit, ndoshta dhe Zoti, më vun për para përgjegjësisë dhe për para një prove, ku unë, për të përfunduar shkollën, më desh të sakrifikoja punën. Pasi, unë e kam humbur universitetin e parë në vitë 2 fakultetin e ekonomikut, për shkakun e punës. Për shkakun e punës. Je bindu se do t'i harrish objektivet e tua? Absolutisht që po, 100% e bindu. Je bindu. Ku e pason? Tek këmgullja? Tek aftësit e mja, tek këmgullja ime. Dhe ka njerëz, zyrtarë të shtetit, që kërkojnë edhe njerëz të aftë në profesionet të caktuara. Ke shpresë se bëhet Shqipëria? E vështirë, por nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur. Do bëhet. Absolutisht që do bëhet. Po më vjen mirë që... Absolutisht që do bëhet. Më vjen mirë që kojë mendime kaq, këtë thella, guxim kaq më aq aty. O Zot, inshallah të jenë të gjitha të reja, të gjitha të që janë diplomuar për juridikë si të. Faleminderit shumë. Edhe mund të falenderoj që të kisha studiu. Të kanë bërë në një merat, do të themi në një tjetër. Ju falenderoj për ftesën. A kjo është pjesa e saj. Të ndërgjuar të rishikuesim studion me Nerkida
Laçaj me këtë vajzë juriste, policë e burgu, me këtë vajzë që është e sinqert në ato që thotë. Nuk ka ngarkesa. Ajo që thonë dhe e përfituron Shqipërinë me zëmër kristal të një vajzë të re. Ajo e përfituron Shqipërinë këtë ndryshe nga ata njerëz që kërkojnë të këputin e saj copa. Faleminderit për vëmendjen.